Se jam këtë gjë, unë jam për parimin demokratike. Si do të jetë puna parimin demokratike? Unë shikoj kështu. Dhe kjo është kështë nderën evropianëve. Në çfarë përfundoi Genci? Unë shikoj kështu që Rama do vëlla që si do gjithë jetë muhabeti ta ketë mirë me të gjithë, sepse në mendjen e tij ai do jetë shumë gjatë në pushtet. Patjetër. Dhe ai thotë në këtë fshatin e vogël që jam këtu në këtë cep të botës, tyre s'se ju plas shumë se kush rri. Megjithatë nga ana tjetër, sepse këtu fjala demokraci është kot ta thuash. Jo vetëm kaq. Ju jetë stabilokraci, kaq. Sigurisht, po, dhe vendet demokratike në vendet e botës së tretë nuk eksportojnë demokraci. Eksportojnë diktaturës të vegjil, të cilët mbajnë në kontrol të popuj. Sigurisht. Sepse kanë idenë tjetër ata që këto popuj nuk e kuptojnë demokracinë. Po dhe ndoshta s'kan faj. Po e provuan në disa vende arabe dhe dolën në huq. Kështu që thonë, me që këta popuj dhe e vegjil, oriental, si pas tyre gjithmonë, duan mbretëru, ca le t'i mbajnë, le t'i gëzojnë, nuk ka problem. E qartë. Dhe tani jo, se shta që qartë, se mbarova. Mi e mbarova. Sa bukur e qartë, më thonë që të kaloj. Lëre tani. Ja po i bie shkurt, me që nuk e do. Atëre ideja është ky kush mendon me këtë mendjen e vogël prej shqiptarit dhe thotë unë mbret që mbret do jem. Enveri thotë gaboi se ç'bëri, mbajti një anë, për shembull mbajti anën ruse, këtë anën komuniste. Unë thotë ta ke mirë edhe me perëndimin, ju bëj koncert dhe ju ulem në gjunjë. Ta ke mirë edhe me Amerikën, të nesër më mbaroi filmi Amerikës. Fillon filmi Erdogani. E pasere i shantazhon. Po, Erdogani. E pasere i shantazhon. Po me njëri tjetrin. Shkon te Erdogani dhe i thotë shikos se Amerika andej po më po. Pra, dhe prandaj them un këtu ftoi Gencin. Jo, këtu ftoi Gencin që të bëhet. Ftoi Gencin, po të shkoj edhe një çik deri te Kina un. Po, në fundit fare që i kishte ngelur, ishte Kina dhe Kina në fundit tani me këtë. Përveç kësaj letrës për shpëtimin e balenave, këto pastrimin e ambientit edhe Green Planet, jo nuk e kam parë, po nuk më surprizon. Ripërtëritja e Europës sot më vuri. Rilindja e Europës. Po mund ta thot, më mund thot që rilindja e Europës mund të bëhet rilindja ime në Shqipëri. Po kishte seriozisht më vuri. Po më ka seriozisht sepse në mendjen e tij, po si po shko sa bukur e lidhte më thuri, zotën të pres. Thoshë armiku ynë i përbashkët. Nuk është Rusia. Nuk është Putini i thoshëm. Po nuk është Putini. Është janë ndryshimet klimatike. Ore o Genc, o Milaim, ju ka ikur ju vërtet kjo gjë? Si... E thak di ose për di? Ka për këtë më, ka për ata tonë. Jo, se ma hoqë Çani. E ka për atë aktorin, mos e ka. Jam i lej, një sekond. Ai aktori që mbronte Vjosën e ka për atë. Për DiCaprio. Do shpëtoj për DiCaprio, do shpëtoj botën. Tani ideja është ky dhe me Kinën ka arritur një marrëveshje sepse Kina si ka kopjuar atë që kemi thënë neve, që ta kanë thënë dhe të tjera, demokracia këshilluese apo kjo që jep këto, që shpërndan këto për këshillimin kombëtar. Këshillimin kombëtar. Tani, ky ka arritur në një pikë dhe me këtë e mbarova që thotë, siç rilinda unë Shqipërinë, rilindja urbane, po. Të njëjtën gjë mund ta bëjë Europa. Po pra. Po ta kopjoj Europa nga ky, po, se Europa e ka bërë një herë dikur në mesjetën e vonë, që patë një rinashimento, dhe tani e ka humbur sipas Ramës dhe duhet që të kopjoj rilindjen shqiptare. Me këtë ai arrin ti mahnis ose ti bëj për të qeshur, po ti argëtoj gjithsesi. Dhe nga aty ta ketë mirë me të gjithë. Patjetër. Është si një gastorobori. Zeka. Dakord. Fiks, fiks. Kanë dakord. Kemi pak një problem për arsye se unë mundohem gjithmonë